Prodigal Son këtë herë ka bashkuar forcat me Genc Prelvukaj për të realizuar bashkëpunimin e radhës. A të merr malli për mu, do të mbajë titullin kënga që do të sjellë një dyshe mjaft interesante dhe të suksesshme. Nëse ju kishte marrë malli për këto dy këngëtarë, do të shihni shumë shpejt në hitin e radhës. Kastro di të jetë edhe një baba shembullor. Madje të qëndrojë në shtëpi me djalin e quan një moment magjik. Teksa poston një foto me të birin, ai pyet: "E ku ka si e ngrohta në shtëpi me birin më të mirë në botë?" Këto janë fjalët e një babai të lumtur. Kot nuk thonë që dardha bie nën dardhë, pasi ish-kapiteni i kombëtares Lorik Cana ka ecur në gjurmët e babait dhe pikërisht sot ai rikujton Sukseset e para të babait të tij që para 33 vitesh. Para 33 vitesh, 1983, stadiumi Maracana Zvezda 1-3 KF Prishtina. Babai im shënoi golin e parë dhe fitore historike e jona. Proud of my dad, shkruan Cana. Nëse të gjithë do të kishin mëngjese të tilla, me siguri do të zgjoheshin gjithnjë energjik. Teksa rrokullisen nëpër krevat, dy djemtë e saj i falin asaj dashurinë më të pastër në botë, një rrëmujë rutinë aq e ëmbël për Julkën.